Prej 5 muajsh vendi ynë po përballet me epideminë COVID-19. Ndaj dhe në spitali janë marrë masa për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të këtij virusi. Në ambjentet e jashtme të qendrës spitalore universitare në Tereza, shohim familjarë, të cilët rrinë në pritje për të marrë informacione për të afërmit të tyre, të cilët janë të shtruar në spitale. Por fatkesisht ajo çka vjet re është se krijohen grumbullime të qytetarëve, të cilët herë janë me maska dhe herë janë pa maska. Këto grumbullime, pa ruajtje distance dhe pa maska, mund të bëhen një shkaktar i përhapjes së COVID-19, duke rrezikuar kështu jetën e çdo qytetari. Nën temperaturat e larta të gushtit, duke i mos i lejuar të futen brenda, familjarët të pacientëve qëndrojnë në pritje. Maska nuk është detyrueshme në ambiente të hapura, ama në momentin kur kemi grumbullime, është rekomanduashme ta përdorim pasi mbron shëndetin tonë. Gjatë 5 muajve të pandemisë, pamja që të ofron QSUT-ja nuk kanë ndryshuar shumë. Qytetarët vijojnë të qëndrojnë pa maska e pa distancë. Të tjerë të afërm përdorin maskat për të mbrojtur shëndetin e tyre, por problemet shëndetësore të afërmve i detyrojnë të qëndrojnë në pritje jashtë dyerve të spitaleve për orë të tëra, duke sjellë edhe revoltimin e tyre. Është turp për faqet zezë. Unë jam familia... jashtë shtetit, kam marrë këtu. Këtu është skandal. Kam pas bën mend më kthym në Shqipëri, do shes çka kam këtu dhe do hiki. E kupto? Çka kam këtu do të shes gjithë. Vetëm të ikin nga ky vend i poshtë. Pla kam spital. Me zemër, ka 8 ditë, nuk del në një më përgjigje, nuk del në një më taku, me më sjaru, as i gjo. Keq, shumë keq, ma më plaku për operacion, zemës, për presin. Kemi të arditën, për presin për një janë doktori, la bëjnë ajo. Prikësht. Temperaturat e larta kanë rënduar edhe situatën brenda spitaleve, ku disa prej pacientëve shfaqen në dritaret e dhomave për të marrë ajër e për të freskuar. Për shkak të COVID-19 nuk lejohen më vizitat e të shtruarve në QSUT-të, por jashtim bëhet vetëm në rastet kur pacientët janë shumë rënd. Vendi ynë vijon të njohë shifrat e larta të rasteve me koronavirus që konfirmohen çdo ditë, e fatkesisht edhe të jetëve të humbura.